lëvizja vetëvendosje, edhe unë besoj që tashmë zoti Konjuca është me impenime në Ministrinë e Jashtme dhe si zëvendës kryeministër i parë. Natyrisht si kandidatur është profil që ka bazë, ka aktivizëm, ka aktivitet e çdo gjë tjetër, po ideja është që partitë opozitare paremisht nuk e përkrojnë kandidaturën e tillë, sepse propozimi i zotit Konjuca nga ana e lëvizjes vetëvendosje si partia më e madhe parlamentare në parim nuk është propozim që derivan nga një marrëveshje politike gjithëpërfshirëse, por është propozim i partisë së tyre që e kanë drejtën e plot për ta procedu tutje emrin e tij. Unë besoj që pa ndonjë marrëveshje paraprake do të jetë shumë e vështirë ta kemi një procedurë që garanton zgjedhjen e presidentit. Duket se është një marrëveshje kështu në horizont. Besim edhe nesër sot ka pasur disa takime të kryeministrit Kurti me liderin e Lidhjes Demokratike zotin Abdi Gjiku, pastaj kryetari i Partisë Demokratike Hamza një ditë më parë, por ta shohim edhe nesër këtë periudhën e mëngjesit paraditës edhe natën e sotme. A do të ketë pak dritë në horizont që e përmena dhe më herët, për ndryshe do të detyrohemi që të mbesim pa president. E përmendet Hamzën, zotri Gërmizaj, ai dje tha se deklaroi që do të ketë një propozim nga PTK. Po, atëherë po shkojmë. Një emër nga PTK. Atëherë po shkojmë me atë situatën që e përmenda, po shkojmë me një lloj reflektimi, një lloj propozimi ku gjitha partitë parlamentare propozojnë kandidat politik nga partitë e tyre, domethënë vetëvendosja propozon kandidatin e tyre. Hamza tha që mund të dalim me propozim si emër i cili mund të vijë nga PDK, po nuk tha që ka ndonjë marrëveshje për ta votuar apo jo. Përderisa derivon nga partia politike, i bie që të jetë kandidat politik, sepse nuk është derivat i një marrëveshje politike dhe nuk është një figurë që është si rezultat i një konsenzusi më të gjerë të spektrit politik. Ne disa herë në shumë emisione kemi përmendur që nëse vërtet partitë opozitare, partitë në përgjithësi edhe lëvizja vetëvendosje si bartëse aktuale e qeverisë nuk kanë vullnet të përgjithshëm me vazhdu me kandidaturën e zonës Osmani, atëherë le të ulen dhe diskutojnë, le ta shohin një emër që i përshtatet gjitha partive parlamentare.